Mirëmëngjes. Alo. Po, zotri. Mirëmëngjesi. U faleminderit shumë që e hapët telefonatën. Së pari, për kualifikimin e Shqipërisë. Pa. Leshja del 2-1 për Shqipërinë dhe kualifikohet Shqipëria. Me dëgjove? Po, të dëgjove shumë i mirë rezultati. Ale. Zotri, u dëgjoj shumë po, mirë. Po, dëgjoj tani, të kam marrë para ca ditëve, të kam marrë para ca ditëve, edhe të kam bërë një kërkesë të dëgosh një gazetar në lagjen Çole, të posta e Çoles, se kemi shumë problem një kanal, po ke mundësi, se jeni televizori më i mirë, kemi shumë respekt, o vla, vetëm ju po na i zgjidhët. Ne të bëjmë të pamundurën. Të paktën do ta ngrem shqetësimin. Ta shikosh në televizor, do ta shikosh në televizor kur ta japësh. Do ke mundësi e brenda mundësive të më telefonoj të dali presun gazetarët në këtë lagjen Çole. Do ta kaloj tek redaksia e lajmeve patjetër. Në rregull. Faleminderit. Faleminderit shumë, faleminderit. Fitore Shqipëris kualifikohet ndeshja del 2-1. Faleminderit. Mirupafshim, faleminderit juve.